Ju lutem, uluni, të rifillojmë seancën! Një minutë tani, mos vendosni kushte, se s'i vendosni ju kushtet. Zoti Balla ka kërkuar fjalën për sqarim të situatës dhe më tej të gjitha procedurat janë në duart tuaja. Ka një Rregullore dhe mund të vazhdoni. Tani, zoti Balla e ka fjalën për sqarim, nëse keni kontestimin tuaj, vazhdoni me procedurën, por tani s'mund të mohoni të drejtën e fjalës së njërit apo tjetrit. Cila është Rregullorja? Rregullorja është që nuk ka asnjë nxjerrje përjashta automatike. Nuk ekziston kjo nxjerrja jashtë automatikisht, nuk ekziston. Masat kanë... Të dëgjojmë një herë sqarimin, ju lutem, tani dhe mos e vazhdoni më. Zoti Balla. Jo, nuk është e vërtetë. S'është e vërtetë. Nuk ka masë të tillë. Ik, lëre këtë, lëre këtë ti. Lëre këtë ti, se s'e heq dot. Ishe, ishe. Si do të flasësh? Zoti Bardhi, mua mos m'u hakërre ashtu, e para. E dyta, fjalori që keni përdorur ju këtu, as nuk ka të krahasuar me çfarë është thënë dhe unë s'dua të mbaj anën e askujt, dakord? Por ju jo, ju jo, nuk ju takon juve të bëheni si të prekur, sepse keni thënë këtu fjalët që unë deri më sot nuk i kam dëgjuar ndonjëherë këtu me veshët e mi, dakord? Ti, Gaz Bardhi, sot ke thënë fjalë që unë nuk i kisha dëgjuar sa vite kam në Parlament, fjalët më të ulëta që s'i ka as fjalori. Keni fyer gjithë familjarët e kolegut, dakord? Edhe bën kështu si i mërzitur ti për një numër telefoni që nuk po e lejon ta sqarojë. Mua mos ma bëj atë, mos më drejto gishtin ashtu, dakord? Se nuk të takon, sepse nuk ke folur si deputet, nuk ke folur si deputet, nuk ke folur si deputet, ke thënë fjalët më të ulëta. Zoti Balla, fjalën për sqarim. Nuk të marr leje ty se ku t'ia jap fjalën, po të flasësh, kërkoje zoti Balliu fjalën dhe ulu atje, sepse je duke thyer Rregulloren. Me gjithçka kam thënë unë, sepse nuk ka lidhje fare asnjë fyerje, bëhet fjalë për një numër telefonik që në Bashkimin Europian merret për të marrë informacion mbi Bashkimin Europian. Kaq, kaq është e.